Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojm Allahun subhanahu wa ta'ala i cili na ka bë musliman. Mëshira e Allahut qof mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekën dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Imam Neveviut radiallahu anhu në librin e tij Rijadus salihin don me hap një kapitull të ri. Dhe don me fillu inshallah taala sante me kapitullin e edukatës dhe pikrisht edukata e ushqimit. Edukata dhe kultura e ushqimit, shumë familje aristokrate, shumë familje të ngrituna që hajnë vetëm në për restorante, i japin leksione fëmijëve tyne se si me u ushqy dhe si me e gadit sofren. Në krahun e majt kime vu pirunin, në krahun e djathët kime vu lugën edhe thiken, buken kemë vu në kratë majtë, kemë vu dy pjata, pjata e vogël si për pjatës të madhe, pjata e vogël për salada, pjata tjetër e madhe poshtë për ushqimin. Gota ka me në kenë krahun e djathët, gota nuk duhesh me mush plët, por duhesh me mush deri në gjysë, dhe nuk duhesh me pi eks deri në fund, por duhesh me lanë një pak i fi aty në fund, nuk duhesh me kap gotën, por duhesh me kap prej asaj kamzës të vogël. E shumë hollësina tjera, edukata e të ushqyerit njëtën jo islamë. Nësë musliman, kena edukaten e të ushqyerit tonë, jo edukaten e arabëve, se mund të thojë ndikush me hangër si arabët. Nuk është qështje arabësh, është qështje islamit, është qështje feje. Ebu Bekri ka kenë arabë, profeti Muhammed sallallahu aleyhi sallam ka kenë arabë, po prej sahabëve të profetit Muhammed ka kenë edhe Selman el Farisi që ka kenë persë, ka kenë Bilali që ka kenë Abisinas, ka qenë Suhebi që ka kenë Romak. Islami nuk është kufizum në një kombë. Islami është umet që përfshin gjitha kombet, gjitha popujt. Ata që jetojnë me Islam kanë një edukat të ushqyerit. Edukata e parë që do me fol Imam Neveviut është se muslimani kur ushqehet thot bismillah në fillim të ushqimit ti, edhe mësi e përfundon ushqimin thot elhamdulillah. Do me tregu Imam Neveviut edukaten e bismillahit dhe të elhamdulillahit kur hajm buk ose kur pim diçka. Ka përmend disa argumente për me vërtetu këtë edukat dhe ka përmend disa argumente tjera për me tregu arsyen, dubin, qëllimin. Pse muslimani duhet me thonë bismillah dhe elhamdulillah në fund ushqimit ti? Pika e parë argumente që ka përmend Imam Neveviut se muslimani duhet me thonë bismillah në fillim të ushqimit ti. Është urdhër i profetit Muhammed edhe praktika e atij zotëni sallallahu alaihi wasallam. Urdhër i profetit Muhammed për muslimanin edhe praktika e atij zotëni. Ai vet kur ka hangër ka bë bismillah. Ka transmetuar Imam Neveviut hadithin e Umar ibn Abi Salama. Fmi i vogël, thot kam kenë prezencë të profetit Muhammed, nën kujdestarinë e profetit Muhammed, duke u ushqymete. Dhe dora jeme, thot fmiu, e kam shëtit dorën në atë enën e gjellës, në atë pjatën e gjellës. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ja ka tërhek vretjen dhe i ka thënë, ja gulam, o djalosh, semillahe, bën bismillah, wa kull bi yaminik dhe ha me dorë djathët, wa kull mimma jelike edhe haqa ki për para, ose që dorën ati tjetët ati, thuj bismillah, ha me dorë të djathët dhe haqa ki para. Hadithi i dy që ka përmend Imam Neveviut,
është fjala ati zotni sallallahu alaihi wasallam ku ka urnu idha akala ahadukum faljedhkur ismallahi ta'ala nëse dikush han nëse dikush ushqehet leta përmendin emnin e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe nëse harran me than bismillah në fillim letë thojnë kur ti kujtohet qoftë në kashatën e funit letë thojnë bismillahi awwalahu wa akhirahu shqip bismillahi në fillim dhe në marim kur të ushqehet dikush letë thojnë bismillah nëse harran kur ti kujtohet letë thojnë bismillahi në fillim dhe në marim dhe të vazhdojnë ushqimin e ti prej këtyre dy haditheve kuptojmë disa dubi dubia parë është së besimtari duhet me thanë bismillah është prej suneteve të forta bile ka prej dietarve që këtë urdhën profetit Muhammed e kanë konsideru obligim nëse e lenë muslimani që dhimisht është gjunahqarë prej suneteve të forta në fillim të ushimit me thanë muslimani bismillah me emnin tanë o Allah e thëtë vetë dhe gjithë se cili person në tavolin e thëtë vetë prindi mundet me thanë me za herë mas heret prindi edukatori, mësusi, vllai mall, motra malle mundet me thanë me za herë mas heret nga një herë që me mësu dhe me eduku të voglin me ja përkujtu të voglit dubia dytë që përfitojmë prej këtë prej këtyn e dy haditheve, hadithin e fëmijë të vogël, Omar ibn Abi Salime, që ka hëngër buk me pejgamberin dhe i ka thonë pejgamberi bën bismillah, hamedore në me djahtë dhe haqë aki për para, kuptojmë se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka shfrytzu rastet dhe momentet kur ka dasht me eduku diken dhe me mësu diken, e ka bë një vepër gabim, me njëherë ka shfrytzu rastin, e ka mësu dhe e ka eduku. Një ashtu dhe prindi musliman, duhet me eduku dhe me mësu fëmijën e vet momentin kur gabon ose kur e lën ose kur e harron një prej edukatës të ushqimit, të veshjes, gjumit, namazit. Prindi musliman duhet me ia tërheq vërtetën fëmijës vet për sa i përket edukatës së ushqyerit. Mundet me thënë dikush, vallahi djali im sa tash 20 vjeç, 30 vjeç, 35 vjeç, 25 vjeç, çka më thonë ti i bën bismillah. Po më keq kupton, po më mashtu, po më kshu. Nuk ke nevoj me i thonë gjo, bën ti bismillah për vedi. Ka me ani dhe ka me e kuptu që kur hënë bukë muslimani, duhet me thonë bismillah. Kanë thonë hujallart, edukatori më i ashtaj që edukan me vepër për para se me eduku me fjalë. Edukatori më i mirë, mësusi më i mirë, hoxha më i mirë, thirësi islam më i mirë, prindi më i mirë, ashtaj që edukan me vepër para se me eduku me fjalë. Ka me kuptu fëmija që baba kur hënë bukë bënë bismillah. Nana kur hënë bukë bënë bismillah, vlej kur hënë bukë bënë bismillah. Edhe pse në është kërës të ke thanë, thuj bismillah. A jë nëjnë edhe fjithan gradualisht me praktiku dhe me kuptu, insha Allah ta'ala. Dubi tjetër e këtyne haditheve, për fitim tjetër, është se muslimani duhet me hangër me dorë djath. I ka thonë pejgamberi, thuj bismillah dhe ha me dorë djath. Shejtani hanë me dorë të majtë, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka kritiku ata musliman që hajnë me dorën e majtë, ka me folë imam Neveviut hudhësisht për këtë qështje. Po e kalojmë. Dubi tjetër e këtyne haditheve është se muslimani duhet me hangër atë që ka për para. Mos mi në shtri dorën ati tjetërit për para pjatës ti. Kanë thonë hujallart me përjashtim të tre rasteve. Kur jetu hangër vetë, unë është me hangër në fillim pjatës edhe në fund pjatës, djathës edhe majtës. Nuk shqetësën kënë, nuk trazën kënë. Unë është me hangër nga cila anë pjatës e dëshirën, që dëshirën personi. Kur je duke hangër me një person që nuk ka marak prej të jetë, një familjar tanin, një shok tanin, unë është me hangër prej këtë dush për sëri nuk është gjuna, nuk e lënë sunetin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për shkak se edhe pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur e kaftu një shok i tij, Imam Buhariu transmeton se një rroba xheps e kaftu pejgamberin Muhammed për bukë.
ka shkuar i zotni i shoqënuar me Enesin. Enesi radiallahu anhu, Enes ibn Malik, shok i profetit Muhammed, ka qenë fëmijë e ka shoqënuar pejgamberin, i ka shërbyer profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam disa vjetrash, 10 vjetrash. Thot, kam shkuar me pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam te ky rrobaçepsi që na ka thirrë për buk. Kur ja ka shtru buken rrobaçepsi profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, gjell mish kunguj lang buk. E kam pa profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam yatatabba'u ad-dubba'a hawalay al-qas'ata. E kam pa profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke e njek at kashaten, at sopen e kungullit me kap. I ka shëtit dora ati zotni sallallahu alaihi wasallam në en për me kap kashaten ose at sopen e kungullit. Thot Enesi, qysh se e kam pa profetin Muhammed duke e pëlqy kungullin, edhe un e kam pëlqy at ushqim. Imam Bukhariu e ka përmend këtë hadith tek kapitulli lejohet me e shtri dorën en kur nuk e shqetson tjetrin, kur nuk ka marrak tjetri prej tejet. Nëse i të hangër me një person me familjarët e tuj ose me një shok, me një mik ngushtë që nuk mërzitet dhe nuk shqetësohet dhe nuk të trazohet prej tejet, pse e shtri dorën, insha Allahu Teala, nuk him gjunah ose nuk e lajm këtë edukat muslimanit gjatë ushqimit. Parimi i përgjithshëm është, parim i përgjithshëm, rregull i përgjithshëm është me hëngër para vetit. Pra ashtohet kur jeri duke hëngër vetëm, kur jeri duke hëngër me një person që nuk ka marrak prej tejet, dhe kur vehet një pjatë, një pjatancë, një tepsi, po them. Dhe ka disa lloje ushqimesh, disa lloje frutash, disa lloje buknash. Vetë ku është i buks? Okej, buk të thekun, buk të bardh, buk të zezë, buk kallamoqe. Të ka qëllu nga ana jote një prej këtyre llojeve që ti nuk i pëlqen. Mundesh me shtri dorën dhe me marr bukën tjetër që ti të pëlqen. Ose të kanë vënë një pjatancë me fruta. Me gjithë çfarë lloje frutash, dhe ke përpara një lloj frutit që nuk mund ta hash për X arsye, nuk të pëlqen. Mundesh me shtri dorën dhe me hëngër frutin tjetër. Kurse, sot elhamdulillah sot janë punë të thjeshta, se gjithë se cili person ka pjatën e vetë, dhe nuk ka nevoj me shtri dorën tjetër pjatën e huj. Kurse në kod profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe sot në për disa vende nështë, shtrojnë atë tepsin dhe hajnë gjithë së bashku, gjithë familjarët hajnë në një enë ose një tepsi. Nëse në qëllën që për x arsye me hëngër në një enë të përbashkët, edukat e muslimanit është mos me shtri dorën tek tjetri, por me hëngër para vetit ti. Këto ishin dy hadithe që i ka përmend Imam Neveviut radiallahu anhu për të argumentuar se muslimani para se me hëngër buk duhet me thonë bismillah. Tësh, cila është arsyeja, cila është dubia, pse muslimani duhet me thonë bismillah në fillim të ushqimit të ti? Pa të regojmë psehin se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur i ka eduku fëmit, ja ka të regu psehin që mos morrit fëmit me atë fjallën që zban, pse zvin. Po pse zvin? Pa i që nga kanë thanë zvin. Jo, mësoja pse zvin. Pse zban? A i zëtni sallallahu alaihi wasallam i ka eduku fëmit me psehin. Pse duhet me thonë muslimani bismillah? Kanë përmend dietart dy arsye. Kush e din këta dy arsye, të dyja këta dy arsye, ka një dhurat. Jo vetëm një dhurat, po kjo dhurat që shënohet edhe me një ofertë. Kjo është Kurani famlart. Ai që din me lexu, elhamdulillah, ai që s'din me lexu, e ka ofertën të hapun. Më ardhë me mësu Kur'anin, më ardhë me mësu me e lexu falas për hatër të Zotit, insha Allahu Teala. Për çdo ditë mës akshamit, kush ka dëshirë mundet më ardhë me mësu leximin e Kur'anit. A din di kush me më tregu pse muslimani duhet me thanë bismillah në fillim të ushqimit? Urna haqi hamdi. Dhe është bismillahi, është dhe më thanë që qështë që më bani Zotin a pak për me në hangur, që më dha Zotin. Elhamdulillah, prapë për shumë,
O, Zotë, ja, rabbi, që më abdesonë. Pra, na e falenderojmë Zotin fund të ushqimit, që më bani risk Zotit. Ai më ka mundësu këtë ushqim. Në fund të ushqimit, ja bëjmë shëqyrin. Pa në fillim të ushqimit, pëse më thonë Bismillah? Fillim? Po. Bismillah, i fëkjur që më bani Zotin e bakë, për me hangur. Ta ndigjojmë dhe rësutim tjetër, urna. Arsutim i parë, nëse nuk bën bismillah që të shëqnan shejtanin në ushimin tëndë. Pra bismillah jashtë mbrojtje prej shejtanit në ushimin tëndë. Arsutim i dytë. Ta ndigjojmë. Urna Alida. Po, jashtë asaj që është vepër e profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, këtë e thame, por du një arsyetim. Urna Amr. Urna Zotnisa. Tamam. Ka bereqet. Ka mirësi. Shumë sakt. Pra këto janë dy arsyet. Arsyeja e parë është me të mbrojt Allahu prej shejtanit. Arsyeja e dytë me të ashtu Allahu bereqetin në ushqimin tëndë. Me të mbrojt Allahu prej shejtanit, që lidhje ka shejtani me ushqimin? Po si? Shejtani e shoqëron njeriu në ushqim, në pasuni, në shtëpi, në familje, tek fëmijët e tij. Ashtë si puna e ati armikut që gjithmonë dhe me gjithë momentin dhe fragmentin ku me të dëmtu, ku me të mërzit, ku me të shqetsu, ku me të deviju. Edhe në ushqim, shejtani njatë pun ka, njatë rëll ka. Me të ndërhy në ushqimin tëndë, kur besimtari thot Bismillah, mrohet prej shejtanit. Kur hyn shpi thot Bismillah, me të mrojt Allahu prej shejtanit. Kur hyn banjo thu Bismillah, me të mrojt Allahu prej shejtanit. Kur han buk thu Bismillah, përsëri me të mrojt Allahu prej shejtanit. Kur hyn në xhami thu Bismillah, përsëri me të mrojt Allahu prej shejtanit. Bile bile. Edhe kur flen i martumi me bashkëshorten e tij, me thon Bismillah prap. Ashtu sunet i pejgamberit ton. Pse? Se nëse të fal Allahu fëmin jat nat, nëse cakton Allahu me të fal fëmi at nat, të arun Allahu fëmin tan prej shejtanit ditën kur lind. Pra përmendja e Allahut është mburoj prej shejtanit. Arsyetimi i parë. Arsyetimi i dytë, e shton Allahu bereqetin në ushqim kur thu Bismillah. Një punë që fillohet me Bismillah ka bereqet në të. Edhe ushqimi nëse fillohet me Bismillah ka bereqet në të. Cilat janë argumentat që i ka përmendi muam në uviu për të vërtetu faktin se të runë Allahu prej shejtanit edhe të ashton bereqetin? Ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ka përmend imam Neveviut tre hadithe. Hadithin e parë tregon Aisha radhiyallahu anha, profeti Muhammed me 6 sahabe duke hangër bukë. Vjen një beduin, ulet në të sofrën e profetit Muhammed dhe me 2 kashata e marran enën krejt. Thet ai zotni sallallahu alaihi wasallam, ama innehu lau sema leke fakum. Sikur t'kishte ba Bismillah, do t'ju kishte mjaftu. Sikur t'kishte ba Bismillah, do t'ju kishte mjaftu. Pra Bismillahi e shtan bereqetin. Nuk bani Bismillah, iku bereqeti i ens. Hadithi dyt, tregon Hudhaifa ibnul Yaman. Thot, kur kina hangër buk me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk ka guxu kush, nuk e ka shtri dorën kush tek ushqimi, hatta yabda rasulullah fayada yadahu. Po avu dorën i parë i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në atë ushqim. Po fillu pejgamberi buken, nuk e ka shtri kush dorën në ushqim. Pra një lloj respekti për matmallin, një lloj respekti për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mos më fillu ushqimin, po filluaj zotni sallallahu alaihi wasallam. Edhe në për familjet tona është edukat që i vogli mos me fillu, pa fillu i malli, pa fillu mësafiri, pa fillu ati që i takan. Tregon Hudhaifa, kur kena hangur buk me pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk e kena shtri dorën
pa fillu buken profeti jonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Një ditë prej ditësh, duke ndaj me pejgamberin Muhammed në sofër, për para se me fillu, vjen një vajzë e vogël, sikur pa shtytë dikush. Me vu dorën në ushqim, pejgamberi e ndalon. Mos disa sekondash, një bedoin vjen përsëri me shtri dorën në ushqim, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam përsëri e ndalon. Atëherë arsyeton dhe thot: Inna shejtane yastahillu at-ta'ama, shejtani e ban halal atë ushqim, an la yudhkar ismullahi alayhi, kur nuk përmendet emri Zotit të. Shejtani e ban halal atë ushqim kur nuk përmendet emri i Allahut subhanahu wa ta'ala. Ka thon bismillah, atëherë ka hangur ai zotni edhe sahabët e tij. Ka thon bismillah, atëherë kanë fillu ushqimin. Pra shejtani të shoqënon, bismillah është mbrojtje prej shejtanit. Hadithi i tretë ka përmend Jabir ibn Abdullah, fjalën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se kur besimtari bën bismillah kur hyn në shtëpi dhe kur han buk, kur muslimani thot bismillah kur hyn në shtëpi dhe kur han buk, i thot shejtani aty në puncave të tij, ushtarëve të tij, i thot shejtani: La me bite lekum, wa la asha, sët nuk keni as vend, as ushqim. Dhe kur muslimani harran me ba bismillah, kur hyn shpi, dhe për para se më hangër buk, harran me ba, i thot shejtani atyne ushtarve ti, e drektum el me bite, wa la asha, sët ja keni qëllu edhe vendit, edhe ushqimit. Pra bismillahi, të mërën prej shejtanit, bismillahi të ashton bereqetin në ushqim. Në fund të ushqimit, duhet me thanë elhamdulillah. Ka përmend imam Neveviut dy dua. Duat e profetit Muhammed në fund të ushqimit janë të shumëta. Ka bo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam disa dua. Mas shkurti me thanë elhamdulillah. Mas shkurti elhamdulillah. Falëndërimet ta kanë ty o Allah. Ja bëjmë shëqyrin Allahut për një këtë mirësi që në Allah. Duaja që ka përmend imam Neveviut është fjala e profetit Muhammed, kur besimtari ushqehet dhe në fund të ushqimit ti thot: Elhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wa la quwwa. Falëndërimi ta kanë Allahut që më mundsoi më ushqy dhe më furnizoi këtë ushqim pa forcën teme. Allahu subhanahu wa ta'ala me mirësinë e tij më ka dhënë këtë ushqim. Kush e thot këtë dua, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allahu ja fal gjunahet. Prej këtij hadithi çka kuptojmë? Kuptojmë mirësinë e të jetuarit me Islam. Muslimani kur ushqehet, nuk ushqen vetëm stomakun me bukë, por ushqen edhe shpirtin e tij. Kur thot bismillah, kur thot elhamdulillah, ushqen edhe shpirtin e tij. Por mendoni me çfarë ndjesiet mundet me hangër bukë një besimtar musliman, kur e din se mas buket, Allahu ka më afal gjunahet. E si mund të hajnë bukë një person tjetër, që nuk e njef Allahun, nuk e din mirësin e Allahut, nuk e ban shëqyrin Allahut, nuk jetan me Islamin, as me Bismillah, as me Elhamdulillah, si hanë bukë. Si e përfondan atë bukë. Kurse njësia e besimtarit, ushqen stomakun e ti, ushqen edhe shpirtin e ti. Qetësohet shpirti, rahatohet stomaku, falen gjunahet, njësi vetëm besimtari mundet me përjetu. Një person tjetër që nuk është besimtar dhe nuk jetan me Islam, nuk mundet me jetu këtë me hangër buk edhe me të falë gjunahet, me shku në faltore, me shku tek një njëri fejet edhe me të falë gjunahet, po me hangër buk edhe me të falë gjunahet, po, muslimani kur hanë buk, thot bismillah, në fund, elhamdulillah, pastrohet edhe shpirti ti prej gjunahave. Elhamdulillah që jena musliman. Duaja dy që ka përmend imam në uviu, elhamdulillahi këthiren, tajjiben, mubarakan, fihi, gajra me këthijin, wala muveddain, wala mustëgënen anhu rabbena. Për zëjimet njëtë në këptim, falëndërim dhe i Zotit subhanahu wa ta'ala për këtë ushqim që nga ka dhuru. Kjo ishte edukata parë që ka përmend imam në uviu në vazhden e temave edukata e ushqimit. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala
këta dy vlezënit që thonin nga një urtësi. Po e adhurim nga një Kur'an, insha Allahu Teala. Po e adhurim nga një Kur'an. Enes, a ke mundësi? Elusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala që me na mundësu, shpirtin ton me na pastru. Elusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala me halalëk me na furnizu. Elusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala veprat tona me na i pranu. Elusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala zemrat e muslimanve me i bashku. Allah ju shpërblet për pjesëmarrjen. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.